Duhet të kesh shumë zero në llogarin bankare për të filluar të blerë gjëra të cilat nuk të duan fare dhe s'kan kuptim, por që kushtojnë vërtet shumë. Në këtë video, do t'ju tregojmë 10 gjëra vërtet të kota që miliarderët zotrojnë. Telefonat celular janë bërë një domosdoshmëri në jetën e përditshme. Po thuaj se çdo kush e ka një. Vetëm se sipas disa njerëzve, të jesh një miliarder do të thotë se duhet ta çosh edhe telefonin në një tjetër nivel. Dhe çfarë mënyre më e mirë për ta bërë këtë, sesa të krijosh një iPhone 15 milion dollarësh. iPhone 5 i këtij biznesmeni nga Hong Kongu është tërësisht i mbuluar në flori dhe diamante. Ai përdor një diamant të zi për butonin kryesor dhe diamante të rrallë të bardhë për pjesën anësore. Shumë persona nuk e shikojnë këtë si një veprim që do e bënin dhe nëse do kishin parat, pasi iPhone të rinj po dalin dhe gjithashtu nëse të bie në tokë, dhe pse me diamante, përsëri mund të dëmtohet. Mund të kesh gjithë famën dhe pasurinë në botë, por nëse se ndan me dikë, sikur s'ka kuptim. Qeni është miku më i mirë i njerëzit dhe s'ka më mirë se ta ndash pasurinë me të. Një qafore 3.2 milion dollar është pikërisht ajo që një njeri vërtet i pasur i bleu qenit të tij. Me 1600 diamante të vendosura me dorë, kjo qafore e bën qenin tuaj të duket shumë ndryshe. Në vendet ku nuk është mbuluar me diamante, është mbuluar me flori të bardhë dhe ripi është bërë nga lëkura e krokodilit. Dhe nëse do e donit qenin tuaj jashtëzakonisht shumë dhe do të kishit parat, s'do ju a rekomandoja t'i blini diçka të tillë, pasi nuk besoj se qeni është në dieni të vlerës që mban veshur dhe kjo mund t'a vendos dhe jetën e tij në rrezik. Në fund të fundit, nëse i tregoni qenit tuaj këtë qafore 3.2 milion dollarshe dhe një copë salam, jam i sigurt se qeni do zgjidhë copën e salamit. Makinat e shtrenjta janë diçka shumë normale për miliarderët. Në fakt, kush nuk do e donte një Ferrari nëse do i kishte parat? Në zotërim të një miliarderi arab, kjo makinë është një Mercedes SL 600 e cila kushton rreth 5 milion dollar. Në një kohë të caktuar, pronari i makinës bënte pjesë në listën e 10 më të pasurve në botë dhe 5 milion dollar s'janë asgjë për dikë të tillë. Ky Mercedes është imbuluar me 300.000 diamante dhe është padyshim makina më e shtrenjtë me diamante në botë. Vetëm mendojeni se sa do të kushtonte një dëmtim i kësaj makine. Gjërat që pam deri tani ishin kryesisht të mbuluara në flori apo në diamante. Dhe kjo që po ju tregojmë tani, është një banjë e gjitha në arë. E ndodhur në Manhattan, kjo është banja një ndërtese 12 milion dollarshe. Çmimi i gjërave në këtë apartament është shumë i lartë dhe arsyeja kryesore është banja, ku çdo gjë është e bërë me flori. Në fund fundit, banja është banjë dhe të harxhosh gjithë ato para për këtë gjë, duket qesharake. Për këtë gjë, mund të pyesim dhe ish boksierin Mike Tyson, i cili ka blerë një vask 2 milion dollarshe, e cila është bërë e gjitha me arë 24 karat. Shkojmë dhe njëherë tek qendë. Paris Hilton krijoi një shtëpi identike si ajo ku jeton, por në përmasa më të vogla vetëm për qendë e saj. Për qendë, kjo është një shtëpi gjigande dhe brenda ka gjithçka që mund t'i duhet atyre. Deri tani, pam përdorimin e arit në mënyra qesharake. Kjo tani është dhe më e çuditshme. Në çfarë vendi do kishit nevojë për një tualet floriri dhe gjithashtu letër tualeti floriri? Kanye West e ka blerë këtë tualet floriri në pothuajse çdo banjë në shtëpinë e Kim Kardashian. Çdo kush ka provuar të shkruajë në rër të paktën një herë. Jeta e një miliarderi e çon dhe këtë gjë në një tjetër nivel. Blerja që do shikoni tani u bën nga Hamad, një pjesëtar i familjeve udhëheqëse në Abu Dhabi. Ai shkroi emrin e tij në rër në një ishull dhe ky shkrim është 3 kilometra i gjatë. Për të ndaluar dallgët që ta shkatërrojnë këtë shkrim, dizajni i shkrimit është bërë i tillë që ujit mos e dëmtoj. Kjo është diçka vërtet interesante, pasi nëse shikoni në Google Maps, ky emër duket qartë i kapur nga satelitët. Kur gjen berberin apo parukjeren e duhur, është vërtet shumë bukur, prandaj trajtojini mirë. Sultani i Bruneit
mund jetë pak më bujar se të tjerët me berberin e ti. Ky berber paguhet 24.000 dolar në muaj dhe ka të paguar udhëtimin për tek sultani, qëndrimin e çdo gjë tjetër. Sultani është I fiksuar me këtë berber, duke qenë se është qetur tek ai për 16 vjet. Të paguesh aq shumë është vërtet bukur, por imagjino të bësh ndonjë gabim gjatë qethjes, ndërkohë që paguesh 24.000 dolar për vetëm një qethje në muaj. Sidoqoftë, nëse ky berber rastësisht e lë punën, rradha e berberëve që duan ta marrin këtë punë duhet të jetë vërtet e gjatë. Kuptohet lehtë se veshja është diçka vërtet e rëndësishme për miliarderët. Por ta duash floririn aq shumë sa ta vendosësh tërësisht mbi veshjen, duket pak e çuditshme. Kjo është një këmish e bërë nga ar 22 karat. Duke qenë se e gjitha është në flori, kjo këmish peshon 4 kg, që do të thotë se është e barabartë me veshin e 30 këmishave. Duket pak sa qesharake, kur mëson dhe se ky njeri ka paguar 213.000 dolar për këtë këmish. Në vendin e parë të listës sonë, kemi stilolapsin më të shtrenjtë në botë, të cilin s'do e përdornit. I bën nga specialist, ky stilolaps përmban 4800 diamante dhe prodhohen vetëm 8 të tillë në vit. Besojeni apo jo, dhe pse është vetëm një stilolaps, kjo gjë kushton 160.000 dolar. Për ta krahasuar, me këtë çmim ju mund të blini 1.9 milion stilolapsa normal. Duket vërtet bukur, por vetëm një miliarder me sasi maramence parash, do e blinte këtë stilolaps pa e menduar shumë. Cila nga gjërat ju bëri më shumë përshtypje? Na tregoni në komentet më poshtë, dhe gjithashtu, bëni subscribe për të qenë të parët që e merrni vesh kur një video e re del. Shihemi në videon e radhës.